Edhe pse ne po afrojmë fundin e mandatit ton, gjithsesi unë dëshiroj që të lëmë diçka pas. Diçka serioze, diçka që të jetë e prekshme, diçka që të jetë ndjeshme për aspektin afatshkurtër dhe afatmesëm, për procesin e zgjerimit, që procesi i zgjerimit nuk ka të bëjë me kapitujt e ndryshëm të legjislacionit, apo me mënyrat të ndryshme administrative që ne i kemi, apo me agjencitë të ndryshme, po është proces integrimi. Ky proces integrimi do të thotë që ekonomia e Ballkanit Perëndimor, shoqëritë e Ballkanit Perëndimor, të integrohen në Bashkimin Evropian, që do të thotë në vetvete gjithashtu që edhe Bashkimi Evropian duhet që të ofrojë të gjithë përfitimet që sjell antarësimi përpara se vendet tuaja të bëhen shtete antare të BE-s. Pra kjo është ideja që kemi ne dhe që sjellim me këtë plan, me planin e rritjes. Në fakt si plan, është plan ambicioz. Ne kemi gjysmën e kohës në dispozicion për ta vënë atë në zbatim, ai do duhet vazhdonte deri në 2027, por mendoj që ne kemi besim të plot tek të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor që ju do të mund të arrini të merrni përfitimet e këtij plani, të mirat që sjell ky plan. Ky plan i cili ka mundësi që të kontribuoj për të dyfishuar ekonomitë e vendeve të Ballkanit Perëndimor në 10 vitet e ardhshme. Por që të ecim përpara, na duhet që rajoni të ecë përpara vetë me shpejtësi. Dhe kjo do të thotë që të arrihen rezultate për ato reforma që në fakt e bëjnë këtë plan funksional. Dhe ky plan do të funksionoj në rast se ju aplikoni rregullat e Bashkimit Evropian, në rast se ju i pranoni të gjitha këto rregulla dhe pastaj mund të bëheni pjesë të tregut të vetëm edhe përpara se të bëheni shtetantar. Dëshira në fakt që dëshiroj të shpreh këtu përpara jush sot është një dëshirë që e shpreh për partnerët tanë të institucioneve financiare, që përveç 30 miliardë eurove ne kërkojmë që ju të na jepni edhe një 6 miliardë tjetër euro që e sjell në fakt të gjithë këtë në nivelin e fondeve strukturore të Bashkimit Evropian për shtetet anëtare. Pra 19% e atyre që do të ofrohen në rajon do të merren deri në vitin 2027. Por ama këto do të bëhen pjesë e ekonomisë, sepse bazohet tek ekonomitë e këtyre vendeve, sigurisht. Dhe jo thjesht për trashëgimin kulturore, por e kam fjalën për shembull për vendet e punës, për rritjen ekonomike. Dhe këto fara do të arrijnë vetëm në rast se ju si institucione financiare tregoheni të shpejtë, që do të thotë Banka Evropiane e Investimeve, Berzhi, FMN-ja, të gjithë tani duhet që të përshpejtoni punën, përpjekjet tuaja dhe duhet të tregoni shumë më të shpejtë se çeni treguar më parë.